ridit pas zgjedhje sekretarit të këshillit komunal të Strugës, ka reaguar Rilindja Demokratike Kombëtare, Dega në Strug, duke akuzuar kreun e komunës Zjadin Sela për pazarlëk me VMRO të PMN. Partia ka informuar se propozimi për zgjedhjen e kryet të këshillit të Abdulla Qazimovskit nuk ka marrë shumicën e votave shqiptare, por votat e VMRO të PMN-s dhe të partive të tjera maqedonase. RDK thot se ka pasur qëndrim parimor kur ka votuar herën e parë propozimi dhe kur ka abstenuar herën e dytë. Herën e parë, dy këshilltarët e RDK-s përkrahën Abdulla Qazimovskin për arsyen se bloku maqedonas i koalicionit Bashkë për Strugën kandiduan këshilltar Juliana Zunovska për kryesuese të këshillit të komunës së Strugës kundrejt kandidatit të propozuar nga Zjadin Sela, i cili në zgjedhjet e fundit lokale u votua nga 21.000 shqiptar në komunën e Strugës pa dallim orientimi partiak.